Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Jep dorëheqjen kryeministri britanik Keir Starmer përmes një komunikimi për mediat para zyrës së kryeministrit të Mbretërisë së Bashkuar në Londër, e njohur si Downing Street. Starmer njoftoi dorëheqjen nga pozita e kryeministrit dhe nga ajo udhëhesit të Partisë Laboriste. Every decision I've taken has been about putting the country I love first. That is why I will resign as leader of the Labour Party. Çdo vendim që ka marrë në detyrë ka qenë për vendosjen e vendit që dua në vend të parë. Për këtë arsye do të jap dorëheqjen e kryetarit të Partisë Laboriste. Kryeministri britanik u zotua se do të bëjë gjithçka që është në dorën e tij për të garantuar një transferim të rregullt të pushtetit. Ai tha se u fut në politikë për të pasur mundësinë për të përmirësuar jetën e miliona njerëzve. Our reputation in the world restored. Reputacioni ynë në botë është ringritur me një Britani që qëndron sërish për dinjitet, respekt dhe lishmëri, duke siguruar tregtinë, qëndruar për krah Ukrainës, duke qëndruar për vlerat tona dhe duke rindërtuar marrëdhëniet tona me aleatët në Europë. Starmer mund të zëvendësohet nga Andy Burhan pasi fitoi zgjedhjet e pjesshme javën e kaluar. Radio 7, zëri pozitiv I qytetit. Ministri I Punëve të Brendshme I Shqipërisë Besfor Llamallari reagoi lidhur me pjesëmarrjen e diasporës në protestën e mbajtur në Tiranë kundër zhvillimit të projektit turistik në Zvërnec. Në një postim në rrjetet sociale, Llamallari u kujtoi atyre se ishte kryeministri I Shqipërisë ai që kërkoi për herë të parë njojën e pavarësisë së Kosovës në mes të Beogradit. Krahas asaj, në Ministrinë e Punëve të Brendshme të Kosovës ndër vite kanë kontribuar për më shumë siguri dhe rend për vendet tona, qytetarët e Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut, duke ofruar kështu më shumë paqe e qëndrueshmëri në rajonin e Ballkanit Perëndimor, apelon Llamallari. Bashkimi Demokratik për Integrim në Maqedoninë e Veriut akuzon koalicionin qeverisës vlen se po keq informon ndërkombëtarët për marrëveshjen e Ohrit. Nga Korçova, kreu I BDI-s Ali Ahmeti deklaroi se gjuha shqipe, sipas marrëveshjes së Ohrit, është gjuhë zyrtare në të gjitha institucionet e shtetit. Shqiptarët janë shtet formues. Është tjetër që ne na kanë poshtru ata të cilët nuk e kishim legitimitetin e shqiptarëve të Maqedonisë. Dhe I keq informojnë si autoritetet në Kosovë, ashtu siç ma kanë pohuar edhe diplomat nga vendet e Europës që I kanë keq informuar. Thirrja e kreut të BDI-s Ali Ahmeti është për rregullimin e marrëdhënieve me fqinjët dhe një anëtarësim sa më të shpejtë të vendit në Bashkimin Evropian. Vendit duhet të anëtarësohet në Bashkimin Evropian, të mbyllen të gjitha çështjet e pambyllura me fqinjët, marrëveshja e Ohrit, në frymën e Gerë, duhet të realizohet, duhet të ekzekutohet dhe jo të shkohet ndrohen rrugët, emërtimi I rrugëve, siç ndodhi në Tetov, apo iniciativa e gjykatës kushtetuese me 75 faqe kundër ligjit të gjuhës shqipe. Bashkimi Demokratik për Integrim në Maqedoninë e Veriut zgjeron bashkëpunimin edhe me shqiptarët në Malin e Zi. Nënkryetari I BDI-s Bujar Osmani me ftesë të zëvendës kryeministrit të Malit të Zi, Nik Gjeloshaj, dhe ministrit të Punëve të Brendshme Marash Dukaj, mori pjesë në Akademinë Politike të Forumit Shqiptar në Mal të Zi. Në këto kushte u ra dakord që Akademia Politike e BDI-s dhe Akademia Politike e Forumit Shqiptar të zhvillojnë forma të përbashkëta bashkëpunimi. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve në Kosovë mbetet në pritje të përfundimit të procesit të shqyrtimit të ankesave nga institucionet kompetente përpara se të procedojë me shpalljen e rezultateve vendimtare të zgjedhjeve të parakohshme për kuvendin. Zëdhënësi I KQZ-s Valmira Elezi tha se shpallja e rezultateve varet nga përmbyllja e procedurave ankimore dhe vendime që do të nxirren nga institucionet përkatëse. Pas marrjes së këtyre vendimeve mbetet të shihet nëse ato përmbajnë detyrime konkrete për KQZ-n, tha Valmira Elezi. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv I qytetit.